Deputeti i Parlamentit të Kosovës, njëherit edhe kryetari i Degës së Nismës në prezencë Zafir Berisha, tani që është në koalicion me qeverinë lokale mbrëm në radiotelevizionin Besa, ka theksuar se në qeverinë qendrore janë duke u punuar pikërisht që kryetari Limaj të gjejë një model të ri për demarkacionin që Kosova të ketë mundësi të fitojë liberalizim vizash. Nga çështjet që për 3 vite vazhdon të diskutohet dhe të mëzindet zgjidhi është demarkacioni, një çështje tashmë që thuaj se gjithë qytetarët edhe adoleshentët e kanë kuptuar si një problematikë që ka lindur në Kosovë si rezultati një marrëveshje të papërgjithshme që buron nga komisioni Meha kushtimisht Pequi dhe që ka acaruar edhe raportet midis subjekteve politike të cilët ende nuk po mundin me gjetë një konsenzus për me ecë përpara dhe për cilën tashmë opinioni dhe qytetarët e Kosovës janë ndjenin se një përpjekje është duke bërë kryetari Lima, kryetari Nismës Socialdemokrate. Ndërsa lidhur me qeverisjen lokale, ku tashmë Nisma u dhe shtri dikastere të rëndësishme komunale, tha se unë nuk dua të merrem me këtë çështje, sepse kryetari i Prizrenit është Mitajeras Kuka. Por ajo që mund të them është se sipas informacioneve që kam, drejtorët e rinj të ekzekutivit kanë materiale të mjaftueshme për qeverinë e kaluar, shumicën që t'i dërgojnë për drejtësi. Ai tregon se bie fjala, drejtoria e kulturës kishte aq shumë angazhime dhe aq shumë punë të pakryera saqë edhe vetë është befasuar kur ka dëgjuar nga drejtori i posaemëruar. Largimi jam i atëshëm ka pas bënë me këtë logjik për cilën po flas tash, sepse thjesht e kom pasur njerëzit, domethënë institucionet, pushtetin, domethënë doin ta konvertojnë në interes të kloneve, grupeve të caktuara. Unë nuk du para kryetarit të komunës as ekzekutivit as 13 drejtora të flas. Mirë po mendoj se 13 drejtora kanë domosdoshmë material të mjaftueshëm për me e dërguar në organet e drejtësisë dhe drejtësia më marrën me këta njerëz të papërgjithshëm të cilët vërtet e kanë domosdoshmë për ullë institucionin e qeverisë komunale skashmërisht. Unë nuk përdu me folë me fakte, po shdo ditë se e më prezident, sepse një kotë madhe e me dhe në Prishtinë, në dëgjoj domethënë në shumë gjëra të cilët nuk mundi edhe mi marrë me mandë, a është e mundshme që ka ndodhur. Por prapë për shërisë unë nuk do të flasë domethënë në publikisht, sepse në fund fundit edhe nuk kam përgjegjësi jeme, ta marrim në X lagjën apo në X fshatin në ndërtuar në shtëpi të kulturës, mirë po nuk dihet ku i mjedhon çelësat. Sepse megjithatë ato ka shpenzime. Nuk është menduar se si do të mirëmbahet, po si do të menaxhohet ajo shtëpi e kulturës apo ai stadion apo ajo halle e sporteve e kështu me radhë. Thjesht me këto po du me dalë të ajo se diri tash do më dhona në është bo pa kur farë vizioni, pa kur farë plani investime që me të drejt atyre nga pozicioni i opozitës e kemi qujtë qeveria të ndorë romanis do më dhona veç që jenë marrë me tendera po pa kërënsi në cilësi të projekteve edhe cili është synimi ose cili do tjetë roli i atyre projekteve, që t'i kje në përkatun dhe që nuk kanë asë edhe fëmi ekipet shkollave fillore, jenë investue edhe mbi 10 milioni euro, do më dhënë në fushat sportit, diri sa ne e dini gjithë se mrandën qytete kemi një stadium i cili thjeshtë do më dhënë për vitet e tëra nuk plëson kurfar kriteri. Zafir Berisha me këtë rast ka folur edhe për disa mundësi që duhet të ketë Prizreni sidomos për lirimin e hapësirave publike.